Buçim në bu CHI. Bu CHI. Po. Kemi pra. Për mirë plak, mirë se më erdha. Mirë se gjeta. Po ta ke parasysh plako, ky është episodi I parë video që më bëj ball për ball me një. S'na merr edhe gojë tash, më shoh. S'kemi pirë akoma, do vim atje. Nuk kemi ardhur akoma. Ne po dëgjonim ca këngë të bukura tash, po dëgjonim çfarë tash ne? Ciao Regjo, Ishin këto Rete Zeza, Show Regjo. Ishin ca të bukura janë ato plako. Po ktheshin pak në origjinë. Populli I vuajt më rrok. Shumë popull I vuajt. Se dini që ose jemi vetëm ne kështu, po mbas edhe nuk e njohim kulturën çka ka ndodhur, si e kanë këto në Bullgari, në Serbi etj, po më ha mendje plako, ka shumë këngë vaj sa kemi ne rrall se gjenden në tjetër vend. Secili di ato të vetën. Besoj unë. Secili di të vetën, po normal që përderisa kjo zona jon është ruajtur edhe nga UNESCO, patjetër që ka një veçanti kjo pjesa e këngëve të vajt. Është shumë drejtëruese o plak. Që ti e peu në qetha fare aty kur filloi ajo. Gersa Beluli e ka zërin ta piç në kupë. Jo shumë e mira plak, shumë e mirë. Mua më pëlqen më shumë nga të gjitha ato të tjera, po ideja është që këtyre nuk I gjenë ta sfillje valla. Se ca janë të ngarkuara, sa janë të ngarkuara, ca dalin në Spotify, ca s'dalin, ca dalin në YouTube, ca s'dalin. Hajde gjej tash kush e ka këngë. S'është rregulluar kjo. Tani do të mbledhin mendin e këta, ta unifikojnë pak atë. Po në Spotify për shembull, shikosh sa këngë vlonjale ti nuk e di e kërkuar ndonjëherë. Nuk ka shumë, jo. Janë ose I ka ensemble Tirana, ose e ka një shtëpi diskografike në Francë, në Paris. Ajo ka diku tek 200 këngë shqiptare, domethënë, le të themi diku te 30-60, nga të cilat janë ISO, që janë regjistruar në kohën e komunizmit, sa I me Francën e ka pasur deri diku me. Hajde, ishte çiko më mirë se sa me të tjerë. Të tjerë I thoshte kapitalista, I ishte vjen direkt me Francën. Direkt pjesën, ëh. E ka pasur qefse në Francë ka qenë edhe vetaj. Në Francë ka qenë edhe vetë edhe I madh. Po si janë rikrijuar, po se të gjitha për shembull, siç janë ca ndej nga zona jon për shembull që janë kënduar, nuk e kanë bërë claimin, ose në Spotify. E bëm këngën Bleoni ka kënduar, po mund ta hedhë edhe Eraldo, sepse Bleoni si ka bërë claim, nuk ka nxjerr vetë. Thjesht ti mund të hedhësh këngën time. Edhe deri në momentin që unë do ja provoj atyre që është kënga ime, të vinë ty të gjitha views, klikimet. Të di këtë pjesë në fakt nuk e po të ka bëj patjetër me të detat e autorit dhe këto pjesa e regjistrimit, këto shtëpi diskografike se si regjistrohet, kurse YouTube është pak më spontan, mendoj unë. YouTube është shumë spontan, po edhe tani për shembull, ku jemi ne për shembull, I kanë futur ata rregullore të gjitha që sedhot më. Unë mbaj mend në fillim s'na e kanë kapur, ka qenë episodi I parë fare që kemi hedhur, domethënë kishim muzikë në background, dhe muzikë të re, që e kap direkt. Ka qenë video E parë që ka kapur fare, kurse më vonë unë kam hedhur një split vogël, diku te 15 sekonda, se kishte një muzikë në background, domethënë thoshte take down direkt. Automatikisht report direkt. Po. Nuk diskutohet fare, nuk e lejoni fare. Që është e çuditshme në fakt, se unë nuk është se po përdor atë muzikën që thonë që është muzika ime, thjesht po tregoja diçka dhe ajo muzika ishte në background. Ti po bëje marketing asaj, po bëje publicitet. Ata mund ta linë në një mënyrë të tillë që shiko, kur përdor të filma, seriale, për shembull nga Netflix, nga gjëra, ata të lënë ta përdorësh nëse ke për review. Kur bën koment që ja prezanton publikut ose I bën një review që jep një feedback që ishte e bukur, ishte po e keqe, ta lejojnë ta përdorësh. Mendoj se njëta që do jetë me muzikën apo. Okej. Nëse nuk e di se si janë për këto platforma të mëdha, mbase edhe kanë pak më ndryshe madje, se di. Nuk e kam fare më shumë. Po mirë, do të themi njerëz të gjithë japin mendimin për po na informoni, na njoftoni backgroundin. Të mësojmë gjëra të reja. Shtëpi arkitekti po edhe ju që thoni të gjithët që mirë se u gjeta. Kam probleme me arkitektët e kam bife, jo lesh preshi ja vërdo. Shikon. Po, mblodhen. Unë nuk I kam minat arkitektët sepse shoku im vjen nga arkitekti. Mos jam racist se shoku im. Është ashtu. Po në fakt
besoj se ajo pjesë duhet pak maturuar, sepse neve jemi pjesa, se thua, dy faqet e një medalje, arkitekt inxhinier, pak a shumë si Batman edhe Joker, që i nevojitet njëri tjetrit. Po, nuk diskutohet fare ajo. Jo, më thjesht në zëndësinë e debateve ndonjëherë, domethënë nga që thjesht një pa lankode dhe tjetra lankode, normalisht ata që dëgjojnë që nuk janë të fushur, s'marrin vetëm atë mesazhin që ta se duan njëri tjetrin, po e vërteta është që pa njëri tjetrin s'bëhet. Ka shumë. Është thjesht e pamundur. Sa mund po si shtëpi arkitekti plako është e veçantë, është e çuditshme. Themi që nuk është e personalizuar nga unë, por themi ato që kam patur në dispozicion jam përpjekur që t'i çoj në vendin e duhur. Normalisht. Kjo është ideja, sepse ti e di shumë mirë që Berlini është pak qytet i vështirë, sepse dëshirat mund të jenë të mëdha, janë zakonisht shumë të mëdha, po mundësitë janë gjithmonë të kufizuara. Shumë kufizuara. E se di, nuk ja thot njeri për shembull, plakos ata që janë gjysma apo më pak se gjysma, një 30-40% që shohin të na Shqipëria, mendojnë se është fushë me lule. Asnjëherë, biles ne do t'i prekim edhe këto vështirësitë. Po si shtëpi domethënë është shumë ndryshe nga shtëpia ime. Ose kur të bëjmë episodin tjetër, pse haruan fare. Zonja dhe zotri, Eraldo Muhameti, arkitekt prej sa vitesh? Arkitekt prej goxha vitesh, prej 5 vitesh, 6 vitesh. Edhe se shpejt e miki podcastit edhe episodi tjetër normalisht bëhet nga headquarters, zyra qendrore të Bunçi Podcast, edhe do ta shikoni që shtëpia ime është, le të themi, eficiente. Nuk është tipike inxhinieri, kupton? Tipike inxhinieri. Let's make it work. Make it work. If it works, it's fine. Kjo është qëllimi. Edhe këtu dallojmë pak neve, me thënë drejtën, që pjesa funksionale dhe pjesa si thua pak artistike, pak kreative që ecën përtej, si thua përtej asaj pjesës që duket, sepse ne na pëlqen të jemi pak romantik, pak ëndrrimtar në këtë pjesë. Dhe prandaj po le ta prekim. Aty dallojmë kemi pasur një bisedë bashkë më përpara, domethënë, sepse unë si person për artin kam shumë respekt, se është diçka që unë nuk e bëj dot. Unë zakonisht kam një respekt madh dhe një vlerësim për të madh për njerëzit që bëjnë gjëra që unë si bëj dot. Unë i respektoj artin në përgjithësi, çdo lloj arti. Edhe artin në përgjithësi, po problemi i arkitekturës është domethënë që do të kujtohet tema për çfarë ne kemi folur, është sepse mua kjo arkitektura moderne, pseudo-moderne, brutaliste, domethënë më duket shumë gogolo valla. Kupton? Unë kam qef, kam parasysh se kur ecën këtu në Charlottenburg, për shembull, dua të fasadat baroke, post-baroke, ose to që duan të jenë ashtu, po janë ashtu, që kanë një farë lloj ndjesie të mirë që kur vete nga puna për në shtëpi, për shembull, shikon diçka të bukur, të jep një ndjesi që dikush është munduar vërtet për atë fasadën, e kupton? Nuk është thjesht një stufa, nuk është thjesht një gjë katrore, domethënë se atë katrore ne bëhet vetëm. Nuk duhet arkitekti. Në fakt i ke mbetur tek ajo pjesa thosh neoklasike. Po. Neoklasike dhe ajo pëlqej. Tani ta vendosi publiku, shkruaj në komente të gjitha, por që tani ne mund të flasim me fjalë pjesa e gjerë e publiku normal që pjesa e styrit e dallon, gjën e parë që dallon është ornamenti. Atë zbukurimin, ornamentin, ngjyrën, dekorin. Dhe kjo është shumë e thjeshtë në perceptim. E dim, kurse pjesa e vështirë është që të zhvishesh nga gjëja e tepërt. Të zhvishesh nga ornamenti, të shkosh tek thelbi, tek esenca. Edhe kjo dallon. Lejo të kundërshtoj pak e para. Si shiko, po nga styri i inxhinierit për ne është shumë e thjeshtë ta zhveshësh, kupton? Ajo gjëja më e mirë e mundshme që mund të ndodhi një inxhinieri është kur nuk ka asnjë lloj detaji, më vonë, kupton, për të kontrolluar. Nëse do ishte thjesht fasada, domethënë çdo lloj gjëje katrore, kupton, me kënde, me gjitha në 90 gradë, domethënë do ishte gjëja më e thjeshtë edhe për të ndërtuar edhe në proces edhe në gjitha të tjera. Po atë vibe-in, atë ndjesinë jep detaj, kupton? Ai ka thënë që duhet të vendosim ligj për që të gjitha godina të bëhen në të njëjtën mënyrë që njeriu kur ecën rrugës të ndihet mirë, të ndihet sikur është derdhur një lloj farmundi. Kjo moderniteti dhe kjo brutalizmi, sidomos për shembull, duket shumë inxhinierike nga njëra anë, kupton? Shiko, se duket është gjëja më e thjeshtë. Ti do citosh referencat e tua, kurse unë do citoj referencat e mia. Diskutoj. Edhe jo,
pjesa e Arup, kaq normal që është një nga figurat më të shuara dhe është si thua një zot i inxhinierisë. Edhe kjo pjesë respektohet absolutisht. Por unë do citoj nga ana tjetër Miss Van der Rohe, që normal zoti është në detaj, apo the God is in the detail. Edhe ky normal që ka, si thua, çdo aktor i arkitekturës ka thënë të vetën edhe e ka analizuar, sepse neve kemi arritur për një arsye në këtë pikë, që pse nuk bëjmë më ndërtesa klasike apo edhe neoklasike, ose deri diku edhe vazhdojmë bëhen. Pse mendon ti se nuk bëjmë? Vazhdojmë të bëhen. Në përgjithshmëri po flasim, se normali që ka gjithmonë që bëjnë, një herë kur dëgjon në 300 projekte del neoklasik. Po ti si Eraldo, pse mendon që nuk bëhen më të tilla? Shiko, ajo është pjesë e evoluimit. Kjo pjesë e evoluimit ka të bëjë shumë edhe me shihen. Sepse tani po të vemi te pjesa e arkitekturës, ne do të vemi në gjenezë, cila ka qenë arsyeja që neve kemi arritur në këtë pikë. Si ka qenë modernizmi, postmodernizmi edhe me fjalë stili kontemporan edhe kështu me radhë, sepse kjo ka të bëjë shumë me zhvillimin, me industrinë edhe kështu me radhë. Kështu që arsyeja primare është revolucioni industrial. Po, kështu kur bë ekspozita internacionale e parë në Londër, aty kemi parë teknologjinë që ka avancuar. Edhe ajo ka bërë që ka qenë gjeneza që neve të eksplorojmë materiale të reja. Sepse ne dim që materiali klasik ka qenë tulla, ka qenë guri, ka qenë betoni për romakët, po jo jo betoni me hekur, si thama. Ai porcelanus si e ka ai fix fakt, që është bërë tek ai si quhet Panteoni? Panteoni, po. Panteoni që është kupola e parë e bërë me beton. Unë e kam bërë Panteonin plako në leksionin e parë të modulit të parë kur kam filluar shkollën. Ai është takzojmë Panteonin. Që vazhdon të akoma në këmbë. Panteoni do jetë në këmbë edhe për shumë kohë. Jo, është diçka më gjepse, sepse romakët e kanë ditur atë artin e tyre të ndërtuarit, se si të ndërtojnë e si të arrin që në atë të zhvillojnë ato teknologji të kohës, që kanë qenë teknologji spektakolare plak. Edhe kjo është ajo pjesa e të kuptuarit që ne duhet të arrijmë, që të kuptojmë që pse kemi arritur që të ndërtojmë pa ornament apo mos të ndërtojmë në stil klasik. Kjo është, sepse zhvillimi industrial, zhvillimi i teknologjisë, kjo e sjell arkitekturën që të adaptohet. Kurioziteti i eksperimentimit të teknologjive të reja na ka sjellë në atë pikë, sepse është një çështje kosto, nuk është thjesht një çështje shi. Sigurisht, pra, se kjo pjesa do të dalë. Mua më duket, domethënë, në kohën pavarësisht se unë jam inxhinier, kjo nuk ka lidhje fare. Mua më duket sikur arkitektët e kanë humbur këtë betejë. Për sa i përket artit edhe pjesës së jashtme, sepse sot ekziston më shumë pesh vjetë eficienca sesa tek dukja. Normalisht, nëse unë paguam për eficiencën, domethënë ti paguash për gjithë dukjen edhe atë komfortin e njeriu si jashtë edhe brenda etj. Nëse për shembull arkitekti detyrohet ti përshtatet çmimit, detyrohet ti përshtatet tregu, ti vëmend edhe revolucionin industrial, për shembull, filluan për herë të parë që përdornin ato harqet metalike etj. Që u bën çdo gjë thjesht. Shembulli më emblematik është Crystal Palace në Londër. Po, e kupton, duket sikur është, le të themi, shiko, edhe Crystal Palace edhe Kulla e Eifelit për shembull janë bërë vepra arkitekturore mbasi janë ndërtuar. Ata donin ta vrisnin Gustav Eifelin se bëri atë gjën e shpifur, sot bën çdo lloj çifti i mundshëm foto. Atëherë kur e kanë bërë gjitha gazetat, ti e ke parasysh që kanë shkruar gjëja më e shpifur e mundshme, sepse ajo është një, si thon, një konstruksion ekur. Ajo është projektuar të mbajë. Vetëm gjë që ka projektuar ai. Siç ka edhe ajo vepra tjetër, edhe urat që ka bërë Eiffeli janë bërë vetëm për të mbajtur. Minimalist, eficient. Do këtë gjën ta jap bëje. Po pikërisht sepse kjo ka qenë me fjalë në ekspozicionin universal që është bërë në Paris, që ku është ndërtuar Kulla e Eiffel, ka qenë pikërisht qenë qëllimi që ajo do qëndronte diku te 2 dekada, më duket. Edhe do zhmontohej.
Po ku ka qenë, ku është trik, ku është sekreti i kësaj pjese? Sekreti i kësaj pjese është që në një ndërtesë eksperimentale, ajo kthehet pastaj në një emblem për qytetin edhe për jetën shoqërore për qytetarët. Edhe normal që ti pastaj e ke të vështirë sepse të flasim të vërtetën, arkitektura është dhe politik. Nuk është thjesht është shumë politik. Është shumë politik. Dhe prandaj ajo vazhdoi edhe është edhe sot të kësaj dite, sepse është kthyer në një emblem për qytetin e Barisit. Po shiko, si do të ngacmoj kështu, pa doreza fare. Ka jemi të hapur. Shiko, të biseduar. Çfarë është problematika sepse mungon masiviteti i të ndjerit mirë. Po ta kesh parasysh edhe ato godinat greke, edhe më vonë klasiciteti romak, pastaj domethënë janë të mëdha, kolona, ke një diçka më gjepse se kur hyn, ose vila. Merr dhe vilat për shembull janë të bukura, janë të thjeshta, por janë të bukura, e kupton, janë të bardha në shumicën e kohës, ngjyra e gurit, natyrale, dhe pastaj me ato çadit e bukura, kanë një farë lloje forme arkitekturore. Për shembull, mua më pëlqen që nëse doja arrit ndonjëherë, nuk e dihet, domethënë kam gjetë kem një kështu vilë romake, këtu atë katrorën të hapur në mes me kortjar të brendshme, me kortjar të brendshme, me një ulli, të mbjell një ulli të mirë aty në mes, e kupton që ti derdhën degët kështu për shkak. Po ti këtë domosdoshmërisht do ta bësh vetë sepse do kesh nevojë për një arkitekt, dihet. Mirë, nuk mbase mund. Kështu që këtu edhe kjo është një problem. Ha debat ajo, nëse kam apo s'kam, se edhe mund të kem nevojë për arkitekt atje plako, si bëjmë të gjitha vet. Po ideja është që këto kishin një farë lloje ngrohtësie, e kupton? Kur ne krahasojmë një diçka të tillë, domethënë me shtëpiat në Shqipëri. Është shembulli më perfekt i eficiencës, e kupton që janë pasin gjë, kurse brenda janë si pallat mbretëror, e kupton? Fikse ka për gjithë Ballkani atë. Nëse ajo është aty ka të bëjë shumë edhe pjesa politike, kulturore. Pikërisht, pa, sepse prandaj ne thamë që arkitektura është se unë si inxhinier pavarësisht se bëj gjithë punën, emri jo do dali më vonë, e kupton? E ka bërë Jo, është për të thënë diçka që normal që neve arkitektëve, kush është se thuash i fushës, i pëlqen që të ndihet i rëndësishëm. Edhe ne kemi pak të arrogancën që na pëlqen të ndihemi të rëndësishëm. Por nga ana tjetër, është diçka për të thënë që masa nuk e vlerëson punën e arkitektit. Vlerësohet më tepër puna e inxhinierit, po, për mendimin tim, sepse nuk e njohin njerëzit. Në profesion. Në profesion, nuk të them në masë. Në masë jo. Në masë nuk vlerësohet. Sepse nuk intereson, valla, nuk e percepton atë, sepse un po të vetë të shpjegoj një diçka për arkitekturën, edhe cila është, sepse arkitektura nuk është thjesht ndërtimtari. Jo, ajo ndërtimtaria është thjesht fusha ku ajo ka prezencë. Ku ka prezencën, po them që është shumë herë më tepër se aq. Se duhet vemi në gjenezën e gjërave, duhet ta kuptojmë që pse. Sepse neve mund të themi shumë bukur që arkitektura apo nevoja si ka lindur, pse ka lindur arkitektura? Cila ka qenë nevoja? Nevoja primare ka qenë që ti të mbulohesh nga rreshtet e shiut, nga moti, ka qenë një riparim. Edhe kjo është, si thua, arketipi, simboli, arketipi i arkitekturës, në fakt është kasollja karaibike. Kjo është gjeneza se si është, po të shkosh në thelb. Nevoja primare edhe modeli i parë i arkitekturës. Kasollja. Po. Thjesht riparim nga shiu, nga bora, nga kafshët e egra, edhe kështu me radhë. Por më vonë kur ne kemi arritur tek që e kemi plotësuar. Nga Tirama do thosha po se thash. Jo, kjo pjesë është e rëndësishme sepse prandaj do marr seriozisht sepse e ka atë rëndësinë e vet kjo pjesë. Se nuk mjafton në momentin që ti je i riparuar nga kafshët e egra, nga shiu, nga gjitha këto gjërat, në momentin që ti e ke një shtëpi, atëherë ti ke nevojë edhe për një mirëqenie shpirtërore. Është diçka që shkon përtej nevojës primare. Pikërisht, pra. Edhe këtu hyn arkitektura. Kështu që ndërtimtaria nga arkitektura. Kasollja nga arkitektura. Pikërisht, pra, sepse ne nuk kemi në periudhën e kasollës saqë të mbrohemi nga ai dreri që po më shikon mua të keq fare një moment për shembull, ose nga tigja së nga gjëja, sepse atë gjë e marr unë, ajo është detyra ime.
Detyra ime është që unë të mbroj nga shiu, të mbroj nga brezhi, nga bora, që mos të bjeri nga tërmeti etj. Këto i bëj unë. Ajo çka ti sjell është 50% që tjetër. Që është, okay, je i mbrojtur. Po a ndihesh mirë ti ku je? E kupton? A të pëlqen ty që kur sjell një njeri tek shtëpia, fasada të jetë mirë? A të pëlqen ty që shkallët të jenë të mira? A të pëlqen që hyrja të jetë e mirë? A të pëlqen që dhomat të jenë të mira, domethënë? Këto gjëra për shembull, unë nga që nuk e kam studiuar diçka të tillë, as nuk do të studioj asnjëherë, se unë jam i bindur që nuk e kam kapacitetin, se unë jam një njeri pa durim. E kupton? Edhe nuk e kam gjëra të ndryshme. Normalisht. Prandaj, domethënë thjesht e thën thjesht edhe troç, unë nuk e kam kapacitetin për të bërë atë gjë. Edhe kur e shoh për shembull që mua më duket mbase është një çik naive, domethënë më duket sikur arkitektura bën kompromis për sa i përket eficiencës dhe lekëve, domethënë që i nënshtrohet eficiencës dhe lekëve. Edhe shiko, debati primar është fasada. E kuptosh? Gjithë njerëzit e dinë se çfarë. Kjo s'ka nevojë ta shpjegoj. Fasada është nëse ka një njerëz që nuk e di, është pjesa e jashtme e çdo lloj godine që quhet fasada. Edhe domethënë kjo është gjëja primare që më shqetëson, e kupton? Se me çdo gjë tjetër ju keni dorë të lirë për shembull, domethënë ti nuk bën ndonjë gjë, po arkitektët për shembull që bëjnë ata grupi që bën interior design, për shembull, e ka dorën e lirë. Aty unë nuk kam asnjë lloj fjale, unë s'mund të them asnjë gjë. Unë jam zero. Kurse në fasadë për shembull është ora lo. Do vish të punosh tek mua? Po. Po. Për shtypja e parë metër së plak. Është shumë e rëndësishme, kupton? Do vish këtu të shikoj ka erdhur ky, vjen i veshur parfumosur, kollar, xhaketë, kupton? E ka seriozisht. Ky njeri e respekton pjesën e vet. Diskutohet. Ky njeri e respekton veten dhe nëse ky njeri e respekton veten, automatikisht më detyron mua në mënyrë pasive që të jap një lloj respekti. Të njëjtën gjë unë mendoj edhe për një lloj godine. Kupton? Nëse fasada ka një lloj prezence, dhe themi një farë lloj karakteri në veten e vet, të bën ty që mbase e ndalon hapin. Një duke vajtur për të blerë, ku dëgjon një 10 që vezësh, e ndalon një moment thjesht e shikon. Të shikosh një detaj të vogël të cepit të tares, mbase në një kënd të bukur shumë me ato grifin nëpër balkone, të kënaq, e kupton? Sepse shiko çfarë ndodh. Ti po ikje të bëje shopping. Nëse kjo do ishte thjesht një shtuva e drejtë, ti do kishe vazhduar rrugën. Por nëse kjo ka një detaj, nga një kalim për të vajtur shopping, ty të kthye në eksperiencë. Ti përjetove diçka kur po shkoje te ky vendi. Duke vajtur, duke bler vezët edhe duke bërë psonisjen, ti bëj diçka tjetër që ta zbukurojë ditën. Duke kaluar atë ambient, ti nuk ishe thjesht inxhinier, nuk ishe thjesht eficient. Do iki se unë duhet të kaloj te kjo rruga, po duke të kaluar te kjo rruga, ti pa dhe një eksperiencë bukur, ti bëj diçka që ty të pëlqeu. Ti bëj diçka që të bëri të ndaloje edhe ta shifje një moment. Kjo është gjë e bukur, e unë jam shumë xheloz që unë nuk kam dorë të pjesë. Më thonë kam zili arkitektët domethënë që bëjnë gjëra të tilla, dhe prandaj unë nuk dua që kjo të humbi. Po shiko, kjo nuk përfaqësohet vetëm nga stili klasik, apo neoklasik apo nga gjitha zbukurimet apo ornamentet. Se këtu është një debat shumë i fortë. Tani ne do ta themi, nuk duam të hyjmë shumë në pjesën akademike apo në teknicizma, sepse kush është arkitekt apo kush ka studiuar arkitekturë apo studion arkitekturë, e di shumë mirë pjesën. Nëse mund ta shpjegoj me fjalë të shkurtra, thjesht po bëj një citim, me fjalë kjo pjesa e lirimit apo e zhveshjes të arkitekturës nga ornamentet, pjesa e studimit që form follows function në një farë mënyre, kjo ka lindur si thash pasi u bë revolucioni industrial dhe pasi pati me fjalë erdhi me fjalë pjesa moderniste, kemi babain e kësaj pjese, që është Adolf Loos, që është një arkitekt vienez, edhe që ka shkruar librin e parë në kritik të zbukurimit, të ornamentit. Edhe ky libri i këtij quhet Ornament and Crime, apo Ornamento e Delitto në italisht, sepse ajo është ashtu e di unë, sepse ajo ka është formimi, ai është formimi im, edhe ai shpjegon shumë bukur pjesën se si neve duhet të lirohemi nga ornamenti, sepse nuk do të thotë që ti një fasadë apo një arkitekturë e vlerëson thjesht nga zbukurimet, sepse aty pastaj
në një kohë të sotme ku ne nuk e kemi nuk e përvetsojmë dot atë pjesë, nuk e kemi në pjesën sociale, kulturore, ekonomike, se i përket të shkuarës. Siç periudha greke i përket periudhës greke, ajo romakes dhe neoklasike, edhe kështu me radhë gjitha me fjalë të gjitha evolucionet, stilet arkitektonike lidhen ngushtë me aspektin social, me aspektin ekonomik, edhe kështu me radhë. Edhe domosdoshmërisht që neve në atë kur arritëm që të eksperimentojmë edhe të evoluohemi në këtë pjesë, arritëm që në një farë mënyrë të kuptojmë që pse neve nuk duhet të ndërtojmë më në stil klasik apo në ornament. Edhe të zhveshemi të përqendrohemi te gjërat që kanë vërtet rëndësi për një ndërtesë arkitekturore. Edhe këtë shpjegon shumë bukur Adolf Loos në librin e tij. Edhe ku ka filluar edhe pjesa moderniste dhe eksperimentimi me hapësirën, se si neve duhet ta përjetojmë një arkitekturë, një ndërtesë, se si ne hymë në një godinë apo si thuhet se si ecim. Po ajo pjesa e fasadës që ti e shikon nga jashtë, ajo nuk ka nevojë që të jetë thjesht vetëm neoklasike, ajo mund të jetë shumë bukur kontemporane. Ti mund të shkosh shumë bukur në Paris, në qendrën e Institutin e Qendrës Arabe që ndodhet në Paris, e ndërtuar nga Jean Nouvel, që ka një fasadë manitse, kupton? Një eksperimentim që ai për shpërpjekur, edhe pse aty kush e di ndërtesën dhe kush i di problematikat e kësaj ndërtese, ajo ka dalë jo dhe aq e suksesshme sa të shpritej, sepse është pjesa teknike, aty ka të bëjë shumë me studimin e fasadës, me detajet, sepse ajo ka një mekanizëm që ka studiuar komplet pjesën e dritës, se si drita duhet të hyjë brenda. Edhe normal që këtu jemi te funksioni, prandaj neve duhet të përqendrohemi te funksioni, edhe jo tek e bukura apo tek fasada, tek make-upi. Po, problemi këtu Ralo është se për shembull ti po flas si inxhinier dhe unë po flas si arkitekt në këtë moment, e kupton? Kupton se çdo inxhinier do thoshte do fokusohemi te funksionaliteti, tek puna që bën, e kupton? Edhe çdo arkitekt, klisheja po them, po them klisheja, nuk po them ti apo unë. Kurse çdo arkitekt do thoshte po duket e bukur, duket tani normalisht bukuria është subjektive. Ai që është tresh mua, domethënë nuk e tresh tjetrin, po që por në shihen e përgjithshme si thua që kemi besoj një pik takimi që të gjithë që dikush arrin ta dallojë të bukurën. Edhe një person i thjesht, një person normal që nuk ka një formim apo që nuk ka parë shumë, kemi e ka atë perceptimin. Unë të vërtetoj të kundërt sepse çiko, unë kam pasur një të dashur para goxha kohësh. Kupton? Mendoj që ishte tip si mua, edhe ishte vërtet tip si unë. Në shumë gjëra. Kupton? E çoj tek katedrala e Berlinit, Berlin e Dom, në Muzeu Menzel. Po. Domethënë thash sa e bukur, domethënë e tjera. Edhe pastaj e çoj tek kështjella, që është ngjitur, domethënë, Shlosi. Po. E thash sa e bukur edhe këtë pjesë moderne që e kanë bërë, më pëlqen sepse ka këto pllakat gjigante, domethënë që është bërë ajo Humboldt Forum përpara nga uji. Domethënë më pëlqen ajo gjë. Nëse do të flas për modernitet, nëse moderniteti është ashtu më pëlqen. Pastaj duko gol për shembull. Çfarë janë to katrora kështu pllaka gjëra. Budallik, çak. Edhe më tha një gjë që më ha vëmendje. Tha. Po mirë tha. Kur është bërë ato dy katedrale që janë çik më poshtë, andej në mite domethënë, edhe kur është bërë katedrala e Berlinit. Ne e shohim sot edhe kënaqemi, ëh? Na jep mendime, na bën të mendojmë si e ka ndërtuar, sa ka kushtuar, ata njerëzit që kanë punuar atëherë, sa të vështirë kanë pasur me mjet etj. Po pas 200 vitesh, një njerëz që do shikojë atë pjesën e fasadës të Humboldt Forum, për shembull, thotë që okay, pas ka vënë ca pllaka. It hit me. Ajo më goditi mua, si gjë domethënë, thaj që po, shiko, në një farë lloj gjëje ka të drejtë plako atje, sepse ajo fasada e katedrales ka gjithë ato detajet e bukura, të lezetshme që në qoftë ty të pëlqen arkitektura, për shembull, siç më pëlqen mua, po, do qëndrosh atje me minuta të tëra,
do të shikosh gjërat detajiste për shembull, nuk po them për piktura, po them vetëm thjesht për Po, formën e detaj. fasadës. Okej. Do ta shohësh me vëmendje. Kurse te Humboldt Forum plako do ndalosh dhe shikosh, pllaha katrore ike. Kaq ishte. Po tani ne për çfarë po flasim? Ne po flasim për dy ndërtesa që kanë në radhë të parë kanë funksione të ndryshme. Po. Ti po flet për një ndërtesë që ka qenë është ndërtuar me qëllimin e hyjnores, dhe po flet për Humboldt Forum që është muze. Kjo ka të bëjë shumë, Më dole fik te pjesa ime. ka të bëjë shumë më plak. Sepse Por vëlla unë jam feja besimtar. është e rëndësishme. Po pse mos jetë dhe shtëpia ime e rëndësishme? Se unë kjo më dole fiks në shteg aty ku do të Po, deljam. edhe tani unë do ta Pse shpjegoj. duhet të jetë kjo eksplicite vetëm për kisha? Pse duhet të jetë eksplicite vetëm për xhamit? Se xhamit janë zakonisht të bukura. Ka xhami perfekte fare që ke qef ti shohësh. Po, Pse kjo duhet të jetë ekskluzivitet i këtyre shtëpive, domethënë ose ku dëgjon në një parlament apo kuvend apo leshi preshi. Pse mos të jetë dhe kjo dhe përditshmëria e njerëzve? Se nuk jetojmë në kohën e aristokratëve plak, që ndërtonte vetëm ai shtëpinë e tjerë të rinj tek ajo kostolla me drushtë e tij, apo që i binte në duan në një gjë aty dhe u doj marroi ndërtonte prapë nga e para. Pse mos ta ketë dhe një njeriu, domethënë në mënyrën e përditshme siç e kemi, se dy shembuj këtu për ata që njohin Berlinin, për ata që s'e njohin ta bëni Google është që dy shembuj perfekte janë Friedrichshain dhe Charlottenburg. Që janë pothuajse është një njëjti stil inxhinierik ndërtimi, po janë dy stile komplet të ndryshme arkitekturore. E kupton? cila është arsyeja pra? Ha, pa ma shpjegoti, unë e di, është shumë bukur arsye. Po ti e di, unë thjesht mund të hulumtoj. Unë s'e kam profesionin për atë punë. Hulumtimi im është që ata s'kan pasur lek në Berlinin lindor, Po, edhe e kanë bërë fasadën Suva, siç janë bërë në Shqipëri gjithë të tjera. po. Kurse këtu për shembull kanë pasur lek, kanë kushtuar më shumë rëndësi, edhe sot e kësaj dite më shumë e shtrenjtë shumë fish Charlottenburgu se sa Friedrichshain apo. Po tani duke analizuar këtë pjesë, duhet të kuptojmë aspektin ekonomik, aspektin social edhe aspektin kohor. Sepse italianët e thonë një shprehje shumë të bukur që mua më pëlqen, që i thonë a ogni tempo alla sua arte, a ogni arte la sua nga trova pak. S'ka gjë. Por që kjo me fjalë është çdo art ka kohën e vet. po, në fakt çdo gjë do çon në kontekst të kohës, të mundësive dhe të shprehjeve se si është shprehur kjo pjesë. Dhe normal që Friedrichshain ka përketur Berlinit lindor, kurse Charlottenburg është Berlini perëndimor. Edhe pjesa aspektet ekonomike të gjitha këto ka një influencë jashtëmase të madhe në këtë pjesë. Edhe po ta marrim ajo pjesa e domit me pjesën e Humboldt Centrum, ka të bëjë shumë edhe pjesa e qëllimit më plak, funksioni, pse ka lindur një lloj arkitekture. Pse ka lindur pra, se këtë se kuptoj. Po kjo është, e kemi Nga nevoja po thoni? jo nuk është nevoja, është pjesa hyjnore, pjesa e fesë. Jo, në Sepse Friedrichshain po themi, ajo që është e thjeshtë, s'kan pasur lek, s'ka qenë Berlini Po perëndimor. normal që ajo ka të bëjë shumë edhe me pjesën e mundësisë, pjesën e tipologjisë. Ajo është një tipologji që shumica kanë qenë shtëpi të ndërtuara apo pallate sociale. Tani neve nuk mund të krahasojmë një pallat social me një ndërtesë aristokratike që përket një klase më të mirëqenë dhe më të kamur. Shumë e thjeshtë. Kështu që nuk për mendimin tim do patur kujdes se si i krahasojmë në kohë, në tipologji edhe kështu me radhë. Sepse neve shumë bukur mund t'i admirojmë ndërtesat të shkuarës, por feja ka lozur një rol shumë të rëndësishëm. Sepse ndërtesat publike dhe ndërtesat fetare kanë qenë ato. Alon, shiko, ajo është për pjesa përpara, më fal se do të ndërpres për këtë pjesë. Ne po flasim për Berlinin plako që ka qenë zbythur azi pas luftës së dytë botërore. Në të njëjtën kohë janë ndërtuar dhe Charlottenburgu dhe Friedrichshain janë ndërtuar në të njëjtën kohë. Ta me 1800. Pikërisht. Ta jo. Për pjesën po jo. Pas luftës pra. Charlottenburg është rindërtuar, po Charlottenburg ka ndërtesa nga fundi 1800-të. Ka pra ka në rregull, e kupton, por shumica është ndërtuar në bazë të atyre. Kurse Friedrichshain ata e vendosën domethënë që edhe ato që ishin ti disklafon. Shikoj se unë jam edhe në kontratë, nuk më flas për shumë gjëra. Ti jap një shembull në Moabit për shembull. Po.
që ka kaluar nga zyra jonë. Ajo ka pasur një detaj me grifin, me ëngjëj literally plako, Po. ëngjëj të bërë, kështu të gravuar gjitha. Edhe ato kohë nuk ishte futur akoma në mbrojtje ajo, sipas saj. Dhe ata e hoqën të gjithë, do ta tregoj për kuriozitet dhe kujtimin tavolinë bashkë. Do të marr dokumentat nga puna, do ta tregoj thjesht për kuriozitetin tënd. Ajo ishte hyjnore. E hoqën i vun suvapla. Katrore, çdo gjë tash. Glat. Kupton? Na, Është krim plak. nëse edhe kemi edhe një shembull tjetër që na prek pak më afër, se në shqiptarë që është pjesa e teatrit. Okay, hapi debate e bukur. Ma thoj çik mendimin në të teatrit. Po të shikosh është e njëjta gjë pak a shumë. Sepse një ndërtesë Ta bëjmë Me me karakter. podcastin më intereson marrim shi të shokun ton në Ti tregoj? telefon se po më merret aq parë telefon, unë sa hapa, po që e bëjmë pak Po, më interesante pjesëmarrës, për njerëzit domun. një arkitekt inxhinier edhe një IT, si Një Barsalet. Është fiksi një Barsalet. Amo. Vitin të lasën zia në nachrisht. Po vet mori valla. Nëse s'ma hap, ma dheu. Teatri është ajo pjesa që theti që në momentin që nuk e vlerëson atë pjesën e memorjes, pjesën e zbukurimit, pjesën e detajit, ti pastaj bëhesh pak barbar në atë pjesë. Edhe normal unë e ceka këtë pjesën e teatrit sepse është qëndron shumë bukur si shembull. Cili është mendimi jot, plako, se unë do t'jap mendimin tim, do surprizohesh ka mendimin. Jo, mendimi im në fakt ka qenë që për fat keq pjesa politike ka patur një influencë shumë të madhe në një ndërtesë shumë të rëndësishme për arkitekturën shqiptare. Po. Sepse ka qenë se tu është një ndërtesë që i përket një epoke të caktuar me një karakter edhe social edhe politik të kohës. Po. Edhe në momentin që ti kërkon ta fshish këtë memorie, është një krim, është një krim o plak, edhe kjo normal që është bërë një krim shumë i madh me shëmbin e teatrit. Një karakter fashist, po për mendimin tim ka qenë me një përkujdesje të jashtëzakonshme, se si është ndërtuar, edhe se si ajo mund të respektohej si ndërtesë. Memoria është e rëndësishme për arkitekturën. Ti the problemi me mendimin tim edhe është se gjëja që ti the është vetëm ajo që unë jam dakord për ta. Kjo që ti the? Po. Qëndron sipas mendimit tim. Është vetëm një arsye pse unë dua teatrin. Po shikoj çfarë është problemi. Problemi është çik më i gjithësishëm të teatrit. Problemi është se janë disa tashime nder muhabetit fis predha që bëjnë sikur kanë qenë gjithmonë martirë të teatrit, kupton? Me drejtora, me të tjerë, sepse unë kam dhe luksin që mund të flas, që fati im që njoh që një nga prindërit e një prej shokëve të mi ka qenë drejtori i kulturës dhe problemi më i madh që ata kishin teatri dhe jo nuk të qeveri, po edhe më përpara, sepse ata që drejtonin teatrin ishin thjesht parazit. Edhe mua nuk më vjen zor fare për ta thënë. Me aktorë me gjithë ishin parazit, nuk ofronin asnjë lloj gjë në ato kohë. Se ka një 5 vite që ka filluar rëndë tash. Po çfarë ndodhte? Ndodhte që ata që menaxhonin teatrin ato kohë, në të dyja qeverit, vidhnin çdo lloj gjëje. Ai teatri nga ana teknike, që unë mund të flas lirisht këtë pjesë, në fakt fola nga pjesa arkitekturore. Nuk diskutohet. Prandaj them që unë aty jam dakord, sepse unë nuk jam kundër fshirjes së historisë. Historia sado e hidhur, sado e keqe, që ajo s'ishte e keqe, po edhe nëse do ishte gjë e keqe, duhet të ruajtur. Unë jam person që edhe ajo godina e spaçit duhet të ruajtur. Kupton? Sepse është histori, është pjesë e jotja. Ajo të bën ty çka je. Kupton? Këtu jam me ty. Po tani dalin ca lloj martirësh, domethënë ca lloj njerëzish që mbrojnë teatrin, ne jemi për teatrin, ne jemi për teatrin, për çfarë për teatrin. Kur ti me 10-15 vite që ke qenë aty në teatr, ti ke qenë gjithmonë në deficit. Në gjitha vitet që ke qenë ti ke vjedhur. Në gjitha vitet që ke qenë ti ke mbyllur veshët edhe ke mbyllur syt për drejtorin që të merret i çonin të lekë në shtëpi sepse të jepte ty 100.000 lekë apo 200.000 lekë për çdo gjë që bëhej. E para, e dyta. Nëse do të flasim të vim te pjesa ekonomike. Po. Sa aty çdo gjë.
ai ishte i pabëshëm. Në atë gjendje që ishte ai, domethënë kosta për një ndërtimin e një të res do ishte thjesht pak më e lartë se sa rekonstruktimi funksional. Edhe do ta kesh parasysh po të flas për restaurim në standarde europiane, gjermane, me ato që unë njoh. Jo si në Shqipëri që bëj një lyerje dhe u bë rekonstruktim i plot i asaj godine, do të kushtonte domethënë shumë herë më shumë. Një teatër i ri do të sillte edhe hapësira më të mëdha. Problematika pse nuk e doja unë një teatër të ri aty ishte sepse kjo ishte pjesë e kulturës, sa ishte aty. Ajo mund të kishte vetur shumë bukur atje, mund të bënte një teatër tjetër. Po. Aty jam me ty, mund të bënim një teatër tjetër. Mua më shko, ky teatri është bërë tamam si martir, e kupton? Se ata prifërin që vinin në kështu vendet e egra dhe vdisin atje dhe janë bërë shenjtor sot. Njëta që më duhet me të teatr. Ka pasur një histori kaq shumë vjeçare që asnjëri s'është munduar asnjëherë për teatrin. Edhe kur erdhi puna që politika e pa që nuk interesoi njeri, se deri në atë pikë që e thashë do shëmej nuk interesoi njeri fare, zero. Përpara se të dilte tema e shëmbjes së teatrit, sa herë ke parë teatrin live? Normal që shumë pak herë ose asnjëherë, duke ditur që unë edhe pikërisht, normalisht edhe kam qenë distancë, se duhet të thënë që unë nuk ka rëndësi fare me asnjë, por edhe të më dalin në Tiranë tash, domethënë që është ndjekës i podcastit, më thoi sa herë ka parë teatrin në atë. Asnjëherë nuk e kemi parë në live pra si lloj gjëje. Pse? Sepse personat që punojnë atje nuk i kushtonin rëndësi e plak. Janë rrogtar, është vetëm vendi Shqipëria që funksionon me rrogë plak, kupton, funksionojnë aktorët me rrogë. Ke parasysh për shembull çan do. Ne jetojmë në absurd. Kjo është trashëgimi e komunizmit. Pikërisht, por nuk më intereson fare mua valla, se ta janë artistat. Artistat janë ata që bëjnë njerëzimin në plak. Artistat janë rebela, janë ata që sjellin valën e re. Nëse artistët dështon atë pjesë, por nuk je artist. Non si noizi që vetëm e la lierin tash. Po si jemi rebel në plak. Nuk jem as reper as gangster as një gjë, sepse ti nëse bësh pal me atë je i mbaruar. E kupton? Njëta gjë me këta. Tani. Shiko. Erion Velia normalisht është vëmje, nuk diskutohet, kjo nuk ha diskutim fare, dhe ajo ishte veprimi më i gabuar. Por kjo heshtja dhe mos vlerësimi i asaj që ke, i jep fuqi këtyre lloj horrave, si Erion Veliaj, të marrin një vendim të atill, se është më thjesht, se do ishte shumë herë më vështirë të shkatroje një teatr, nëse do kishte vlerë. E vërteta e hidhur që dhëm vërtet kur e thua është që ne nuk e kemi vlerësuar. A është kështu? Ne nuk e kemi vlerësuar dhe për arsye se edhe ky jam fajtor unë. Edhe gjithë ata që kanë qenë atje në atë kohë. Edhe unë jam personalisht fajtor. Sepse nuk kemi vajtur në teatr, nuk kemi bler bileta. Në qoftë se diçka nuk ka vlerë, ti e di që është më thjesht, është ruli kalon kollaj atje. Okej, shiko, unë ky është aspekti social dhe politik. Pragmatism politike. Jo, okay, po them që kjo është pjesa që ka të bëjë me shoqërinë. Sepse normale që ti si shoqëri ke atë vlerën tënde në qytet edhe në godina e qytetit. Sepse në fund të fundit arkitektura nuk është bërë për vetveten. Nuk është një ndërtesë që ti e bën thjesht në funksion vetvetes. Është një godinë që ti e bën për njerëzit që të jetohet. Po. Normal, kjo është aspekti dhe unë patjetër që më vim se të pak ajo pjesa dhe e ndjej e vuaj pak atë pjesën që si ne nuk jemi në gjendje, nuk e kemi atë pjekurinë shoqërore dhe intelektuale që ta kuptojmë apo të jemi aq të zot sa që vërtet ta vlerësojmë një godinë apo të vlerësojmë edhe çfarë ndodh në brendësitë e asaj godine, të japim një vlerë asaj. Por thjesht kemi ato babëzit, ato urit politike, vetjake, jemi oportuniste kështu me radhë. Sepse po ta marrësh tani po me teatrin e Tiranës, mua njëkohësisht më vjen pak në mendje teatri Petro Marko i Vlorës. Edhe teatri Petro Marko i Vlorës është zemra e qytetit në pikpamjen artistike dhe kulturore. Për ty? Po për mua, po për gjithë vënjatët. Hajde vemi bashkë. Për të gjithë vënjatët. Jo, për të gjithë vënjatët, është funksionon shumë herë më ndryshe, shumë herë më mirë për mendimin tim. Bas. Po, sepse ndoshta sepse është i vetmi.
Nuk e di, ndoshta s'kan tjetër Kjo Lonjarët pra edhe është kanë problematika. Petromarkun. Ralo, shiko, unë nuk po them që ti nuk ke të drejtë me to më valla. Ideja është do të shkojmë në pikpamje pragmatiste. Shiko, ka një shprehje në Berat, nuk e di, mund të jetë në zona të tjera. Është ajo pula që kërkon kashtën kur i vete veza në byth. E kupton? Kur në fakt kashtën do ta kërkosh shumë përpara, sepse ti e di që do të vi veza. E kupton? Do të para përgatitesh. Pikërisht, edhe në për momentin e fundit. Është një teatr më plak. Ne nuk kemi të kulturuar si njerëz, ne jemi ignorantë si njerëz më. E kupton? Unë kur kam qenë në Berat kam vajtur 2 a 3 herë te Margarita Tutulani, se edhe po të vija ato kohë ishte gay më plak. E kupton, të vijë te Pallati Kulturës, shikojë në një shfaqje. E kupton, është kultura tani. Po ja pra që është shoqërore dhe kulturore ajo pjesë. Pikërisht pra, nuk mund të presësh ti më shumë tash se dalin tani ca na bëjnë kritikat. Po, është e pa lejueshme se si, është e pa mendosueshme se si u shkatrua teatri. Po vllai, teatri do të shkatrohet nëse njerëzit nuk vënë teatr. Kupton, nëse njeriu nuk e di se çfarë vlerë ka teatri, normalisht nuk do të interesojë njeriu. A jam gabim tu? Të pjesë shoqërore, kupton, kur ti nuk ja bën. Ja pra që kemi nevojë për më tepër më shumë teatra. Pikërisht pra, kemi nevojë për edukim. Thellësisht. Thellësisht është sepse rrënje, po tani shumë ignorant plak. E di sa më kujtove tani? Më kujtove që kjo ka të bëjë me më tepër, kjo është kaputur nga arkitektura, po ka të bëjë me komunitetet dhe me popujt. Edhe ishte një mjek armen që po bisedonte me Galimberti, është një filozof italian, analist, psikanalist italian që është nga më të njohurit, edhe po bisedonte me këtë armenin që ishte konsul në Itali. Po. Edhe aty po diskutohej që si ka mundësi, thoshte, që juve armenët keni psuar 1 milion një genocid nga turshit, edhe prap nuk ju njihet. Ndërsa hebrejt thot kanë arritur gjitha ato njohurit nga bota, nga tërbota, kupton? Edhe përgjigjja e këtij konsullit që ishte dentist ishte që po tha, sepse tha neve jemi një popull i parësimuar, tha. Kurse hebrejt janë një popull i zgjuar edhe i kulturuar. Ja pra që kultura ka të bëjë ashmase, që ti nëse nuk ishe në gjendje për ta kuptuar dhe për të ecur, kemi nevojë molla për arsimim. Njerëzit do ta kuptojnë çfarë është kultura, çfarë është shoqëria, edhe se si ndërtohet një shoqëri. Të bëj unë avokatin e djallit. Tani ti bëj avokatin e djallit, po është themelore. Ose më ti më hamë i bindur që më patriot. Jo vetëm patriot jam ndonjëherë, por edhe nacionalist. Jam për pozitivitet. Jam për shumë gjëra të gjëra. Po të bëjmë të kthehemi të bëj unë avokatin e djallit nga ana tjetër. Po ne nuk e vlerësojmë atë që kemi më plak. Ne shesim çdo lloj gjëje. Unë dua vëlla që ne të jemi të vlerësojmë historinë tonë. Duam që të vlerësoj çdo lloj gjëje të mundshme më plak. Çdo lloj teorie e mundshme duhet studiuar, duhet bërë. Por nuk mund ta bësh me këtë me një lloj populli që është i shitur në bërtham. Nuk mund ta bësh një popull që luajnë lojra partie ose Ronaldo. Më vjen shumë keq vëlla. Dhe prekem sinqerisht për të pjesën. Po nuk mund ta bëjmë ne këtë me një lloj njeriu që e shet votën për një thesmiell plak. E kupton tani për çfarë po flasim ne? Kto që thua ti, ore Zoti i Madh, një orën përpara të arrim atje. E kupton? Do Zoti, unë e ndërroj atë ditë që ne do arrim në atë pikë. Për këtë pjesë duhet punë, nuk thjesht tani neve duhet të ecim. Po duhet punë, po se mund të flasi buçi sa doj tash, do të plasi syrin e. Parasysh do të shikojnë 100, 200 veta, 300 veta, 400 veta. Është pjesa më e madhe plako që duhet të revoltohet për këtë pjesën. Edhe revoltimi nuk është mjaftueshëm. Nuk mjafton që ti të hapësh telefonin, të dëgjosh të thotë që pse e kam bërë kështu, po ka të drejtë Ronaldo. Jo, nuk mjafton kjo. E di kur mjafton kjo mua. Mua mjafton kur ti e dëgjon çfarë thotë Ronaldo, edhe pastaj kur jepet mundësia e parë për të protestuar, atëherë të veshësh po. Unë e kam dëgjuar nga filani, e kam dëgjuar nga Fisteku,
E këto lloj informacione që unë i kam marrë tani sot e kësaj ditë unë do qëndroj për këto. Do sakrifikoj veten time. Do sakrifikoj edhe një vend pune. Nuk e kemi era. Nuk e kemi. Tani kjo nuk zgjidhet në pak se thosh Kaluam grim fare një moment. Kaluam pak egër, kjo nuk zgjidhet thjesht në një puntat podcasti, dihet. Nuk e Se për ta shumë kuptuar idealist nuk korrigjohet ti tash. Jo, shiko, unë në fakt unë e dua atë pjesë sepse unë i përkas atij brezi që është rritur në emigrim, ka ikur fëmijë nga Shqipëria, kështu që normal që mua më dhimbset ajo pjesë. Unë e dua. Shiko se ne e bëm skip çik më përpara, nga që ti je një mik i dashur i jemi prandaj po për njerëzit të nuk të njoh. Kështu që e bën një CV të vogël të vetes. Një prezantim thotë, po, dihet që tani si shumë emigrantë të tjerë, shumë familje emigrante shqiptare. Edhe unë familja ime ka emigruar në Itali, me fjalë më përpara i mat, apo më përpara të zhallarët e mi në vitet e para 90-ta. Pastaj i mat dhe pastaj jemi bashkuar familjarisht në Itali nga vitet 2003. Kështu që gjithë formimi im ka qenë formim italian. Dhe normale, neve kemi pasur atë pjesën me fjalë unë jam lindur në qytetin e Vlorës, me që nga fjala. Me qoftë se kishit kuptuar akoma. Jam lindur në qytetin e Vlorës edhe jam rritur në provincën të Venecias, por gjithë formimi im është bërë në Venecia, në qytetin madhështor të Venecias, ku Fakulteti i Arkitekturës për mendimin tim vazhdon të jetë, ka qenë një nga më të mirët në Itali. Do thosha me një orindime pa frikë një nga më të mirët në Europë. Ose me mundësitë më të mëdha. Ka qenë, shiko, sepse ka një formim klasik të arkitekturës. Kjo është se ne vim pak më të ndjeshëm. Venecia ka të përzierjen orientale europiane. Absolutisht. Ai ka plak, ai ka çdo gjë. Është shumë lindje perëndim. Venecia pikërisht e përfaqëson më mirë se çdo qytet tjetër. Një qytet kosmopolitan është perandori kulturore. Absolutisht. Se kam thënë, kam dëgjuar nga një njerëz. Ashtu, jo, absolutisht. Venecia ka qenë tani, ndoshta është më pak tani kulturore, jo kështu. Po kulturore vazhdon deri në far pikë vazhdon të jetë sepse është një qytet shumë aktiv për sa i përket artit, arkitekturës, pjesët akademike. Është qendër botërore për sa i përket ekspozitave që është pjesa e bienales, që është bienale e arkitekturës, bienale e artit. Është art të dashës, sepse çdo cep i Venecias është art. Ka një histori, tregon një histori qyteti i Venecias. Edhe kjo është. Si është plako të studios në Venecia ose të rritesh ose të bësh formimin në Venecia? Shiko, unë jam shumë i kënaqur me ndaj ca eksperiencë personale në histori të vogël. Kam shijuar jashtëmase, po të shikosh tani që jam në Berlin për shembull në plak, do kisha dashur ta kisha shijuar akoma më tepër. Vlerësoj jashtëmase. Është vërtet madhështore, është një qytet magnetës. Shumë për të pjesën. Ti e di që unë për ditën e tim vllai isha në Berat. Po. Hera e parë në gjithë historinë time, domethënë që në bulevardin e Beratit e Xhiro, njerëz i Xhiro. Kishte një numër, le të themi, deri diku proporcional në mes turistëve, predominancë gjermane dhe pleq. Të të rinjës kishë ngelur më. Edhe fola me disa rrugës, fola dhe kur vajtëm të ka i restoranti, të Tradita e Beratit, dhe përshëndesim Antonellin. Përshëndesim, do ta vizitojmë së shpejti. Plako, kryevep. Absolutisht. Antonell Loço, plako është Berata si vjetër shumë, është edhe ka marrë ato pronë në familje se ka bërë një lloj kryevepre, domethënë që i shikon çdo lloj turizmi nga hiç kësëmës, nga çdo lloj vendi botës, domethënë që bën video atje. Edhe fola me disa dhe ishna shumë të kënaqur, vlerësonin ai shumë plako. E ndisha fajtor në një moment që pse se kam shijuar nuk ka shumë. Se ne edhe drejt për drejt nuk ka faj, se ne nuk është se kemi pasur si rini, nuk e pasur asnjë mundësi atëherë. Ne kemi qenë në brez që kur bënim mbrëmje, festa, i fillon në orën 12:30, mbaron në orën 3.
S'ka pasur mundësi, ne kemi pasur mundësi se ke një shoku jon ka pasur një bare që e kthente në klub për festa studentore, asnjë gjë nuk ka pasur vjetër atë kohë. Edhe isha shumë xheloz ndaj gjermanëve një moment që sa shumë e shijonin ata dhe se sa nuk e kam shijuar unë siç e kam shijuar ata që të dalin te pjesa që të doja dhe unë ta kisha shijuar shumë herë më shumë Beratin. Po që në ato kohë nuk ishte mundësia sepse vërtet ajo Goric që sot është hub që shikon vetëm turista nga çdo anë. Atëherë ishin thjesht një fshatar që po priste fugonin për të ikur tek fshati vet. Por që unë me thënë drejtën kur beti na çoi, na detyroni në mënyrë na ka çuar në caktuar po. Sala na çoi. Por tani që e njoh pak më tepër, me kaq që e njoh me mendjen e një të rrituri, tani e shoh më shumë Shqipërinë për shkak. Mua më pëlqen jashtëmase. Berati, Gjirokastra, Shkodra, edhe biles edhe Vlora. Edhe Vlorën e shikoj me sy të tjerë, me sy tjetër. Po. Patjetër që edhe Tiranën, po Tirana dihet që është metropolë, Ama se Tirana është stacioni i parë, dihet që është bërë pak boring ajo Tirana e dim që Tirana është s'ka asgjë Tirana. Është I do të falë gjithë tiranase, po Tirana nuk ka asnjë lloj gjë, thjesht është leku, janë klube dhe to. Aty atë që ka Tirana, nuk mund t'i heqësh Tiranën, sepse është çka ka Tirana. Jepi. Hajde tani, hajde të zihemi një çik tash, hajde debat, çka ka Tirana. Po jo më plak, tani është qendra ekonomike, është zëmra e kryeqytetit i një shteti. Po ti po vjen si turist valla. Ne nuk po për te asaj, patjetër që ka Tirana, si s'ka. Po valla do vesh si turist ato shikosh Tirana. Tirana patjetër që ka, gjitha pjesa që i përket historisë dhe pjesa që i përket sot kulturës edhe. Po ku ti përket pra? Ja se bëre një foto te Skënderbeu. Do vesh një në Petrel. Do vesh një ku dëgjon në 5. Çfarë do bësh Nira? Po tani apo thamë pjesa kulturore shoqërore që intereson gjithë është ajo është po thuaj se sot nëse ti je gjimnazist ose në universitet, do të bësh parti në Tiranë për shembull, është tjetër gjë. Jo, më jo se partin e bën edhe Teladi. Teladi. Përshëndesim Ladin. Po që absolutisht pjesa e vetdijes ka të bëj shumë. Sepse që ti ta duash e ta vlerësosh një gjë duhet ta njohësh. Edhe neve kemi një mangësi në këtë pjesë që ne nuk e njohim vetveten. Ne nuk e njohim vlerat që kemi që mbar Shqipëria, vlerat arkitekturore të qyteteve, vlerat arkitekturore së të kaluarës. Edhe që ne t'i vlerësojmë patjetër duhet t'i njohim. Kështu që duhet punë. Ta njihni Gjirokastrën, ta njihni Beratin, të studioni. Ma shpjegojnë që si bëhet kjo puna, se kjo është thelbi. Se ne flasim, kënaqemi veten tonë, se ne këto mohabete i bëjmë kur një kafe bashkë. Ideja është nëse duhet punë në zemra, si mund ta bëjë një person i thjesht. Nëse ti do kishe e zëm se do kishe përballë vetes të ndonjë shqiptar që është në Shqipëri akoma, që është në Tiranë, Berat, Vlorë, apo do të ishte. Çfarë do i thoshit? Gjë më kryesore për një person është që një person duhet të jetë kurioz. Një person duhet të pyeti, pse? Është një pyetje shumë e fuqishme, shumë e rëndësishme, pse? Pse ka ndodhur kjo gjë? Pse është ndërtuar kjo gjë? Pse është ndërtuar kjo ndërtesë? Pse është Berati ashtu? Pse janë 1001 dritare në Berat? Apo pse Gjirokastra? 1001, po. 1/1. Se këtë 1001 thonë gjithë ata Tiranasit. E thonë 1001. Këtë e thonë 1/1. 1/1, po këtë e thonë ndërkombëtarët, se ndërkombëtarët thonë 1001 Windows. Po është gabim. S'ka lidhje me 1001. 1/1, sepse nga lemi që janë njëra mbi tjetrën, domethënë 1001 është, domethënë nuk e di se kush e ka, ai ti u bëft mua në grup ju bëft. Tani ta korrigjojmë direkt ju të gjithë ndërkombëtarët që e dini gabimisht këtë, korrigjoni ju lutem sepse është 1/1 dhe jo 1001 apo 1001. 1/1 valla, është 1/1. 1/1, kështu thën Beraçi. Është 1/1 ndoku. Po çfarë thotë ti? Kështu që gjëja më e rëndësishme është pse. Duhet ta kuptojmë, të bëjmë pyetje. Duhet jemi pa kurioz. Dhe kjo është thelbi, kjo është gjëra thelbësore. Berati është fatkeqësi, se ka luksin e Vlorës. Berati është fatkeqësi kulturore sepse të gjithë njerëzit thonë se çka kanë Berat.
Jo, në Njerëzit nuk e dinë që Berati për shembull është kala e vetme banuar në gjithë rajonin e Ballkanit. Nuk e dinë që Vilesa në nga pjesën kalat më të vjetra. Ajo po, se është bërë përpara Teodorit. Përpara epokës bizantine teodoriane. Është e frikshme. Kalaja e Beratit është bërë përpara epokës teodoriane të kalave, ku janë ndërtuar gjitha çan Petrela këto durrësi. Po është bërë në Teodorin. Nuk e di. Kjo është bërë më përpara. Ka diku në zonën e Kalas janë diku 32 kisha. E parafashme. Vetëm në zonën e Kalas. Me qira fjalë, që ishin shtëpitë e aristokratëve që kishte jemi prapë tek Gnori. Çdo familje kishte kishën e vet. Berati ka xhamin Mbret, që është xhamia e parë në gjithë Shqipërinë. Arguably po është në gjithë Shqipërinë. Gjithë me xhamin Mbret, domethënë është edhe kjo si kanë teqe. Po teqet janë i përkatësin në fes bektashe. Bektashe që është vetëm ja fesh shqiptare. Po. E kupton? Themi kryeqendra botërore është Shqipëri, sepse ajo si fe ka lindur në Perandorinë. Po, aty ka lindur në Shqipëri, domethënë. Ka lindur në Stamboll, në Perandori, po është transplantuar në Shqipëri. Ka lindur në Shqipëri. Ashtu? Bektashin ka lindur në Shqipëri, po. Unë e di që ka lindur në Perandori dhe ajo është transplantuar në Shqipëri pasi kanë ajo që thua ti është deka e Jeniçerëve. Kur kanë nisur ata. Në fillim se Jeniçerët nga që ishin Jeniçerët janë si pretorianët e Romës. Është njësia speciale, le të themi. Njësia speciale e Perandorisë njësia pikërisht nga prins Ballkanas, kryesisht shqiptar. Kryesisht shqiptar, një pjesë madhe e Ballkanat e tjerë. Edhe kryeqendra është botërore, është kryeqendra botërore është në Tiranë, që e kanë bërë atë kompleksin e ri etj. Po pesa me shenjë në gjithë botën, është marrë të morë. Sipas peshatësinjve që ku vjen te baba Liu në të morë. Pavarësisht se ajo është ajo është pagane, ka histori si çdo lloj gjëje tjetër, e kupton. Në fakt se pak unë besoj pak që ne shqiptarët jemi akoma pak popull pagan. Unë të kërkoj falë njerëz se nuk vjen në tualet, po sa të vjen në tualet ti bëj çik reklam për Buçi Podcast. E kupton, thoj bëj kështu, bëj ashtu se Po, pra janë në Buçi Podcast. Mund ta shikoni që Buçi Podcast ka hapësirë për shumë figura të ndryshme. Edhe ju vazhdoni ta ndiqni, është një ballafaqim në profile të ndryshme. Pak në formatin e Joe Rogan, kush e njeh, që është një podcaster amerikan, edhe që është shumë i suksesshëm, një nga më të suksesshëm në botë. Edhe ka intervistuar nga figura më të ndryshme, kështu që Buçi po inspirohet edhe po bazohet pak në atë format. Dhe tani mund të themi që ka arritur një sukses goxha të vlerësueshëm me figura nga më të ndryshmet. Kështu që vazhdoni ta ndiqni, bëuni kurioz, pyesni veten, pyesni pse për të gjitha fushat e jetës, jo vetëm për arkitekturën që po flasim sot, edhe po për inxhinierin, por çdo aspekt është shumë e rëndësishme që njeriu të jetë kurioz, të bëj pyetje. Sepse në fundit pyetjet janë më të rëndësishme se sa përgjigjet. Sepse përgjigjet janë pak subjektive, po pyetjet janë universale. Kështu që ndiqni Buçi Podcast në puntatën, nuk e di se sa ka arritur, duket të ka arritur goxha, janë gati 80 ndoshta. Kështu që mund të ktheheni mbrapa në kronologjinë e Buçi Podcast, të ndiqni, të shikoni nga figura më të ndryshme. Edhe pse jo, bëni subscribe, bëni like, dërgojeni nga miqtë tuaj, bëni komente. Po shkoni, jemi të hapur për debate, sepse debati është ushqim. Është baja si ajo që kam shoqëruar. Unë në Twitter është plakot diskutimi është sa gjë e bukur është kur je shumë i pa ditur nga një gjë dhe takon një njerëz që të mëson një gjë të re. Ka gjë më të bukur se ajo plak. Mua ajo më duket shumë gjë perfekte në një moment, është shumë e bukur, është shumë natyrale, është të ndihmon kështu rritesh si njerëja bashkë. Ti sapo mësove një gjë të re. Kështu që pra ndiqni Buçi Podcast miq. More vetë, noku.
Bishti Buçi podcast bëni like, follow tjera, i ka thënë Raldo, kështu që mos të përsëris kotën. E po plako, po ne nuk e njohim veten tonë. Kështu që normal që arkitektura është e lidhur jashtëmase me shoqërinë, me historinë, me memorien, edhe me gjeografinë. Absolutisht, sepse ne duhet të shikojmë edhe pjesën gjeografike, që ku kemi qenë, edhe ku vazhdojmë të jemi, edhe se si ne kemi reaguar karshi rrymave, fuqive, civiliteteve, normal, ne jemi pjesë e saj. Por pjesa, pozicioni gjeografik i Shqipërisë, për fatin e keq edhe për fatin e mirë, ndoshta nuk e di, ka qenë gjithmonë kjo lindje perëndim plak. E normal që kjo ka pasur një influencë jashtëzakonisht të madhe në arkitekturë. Po pas në trendim. Po, ne tani jemi bosh, në fakt neve. Ti si e bosh, po unë jam bosh, kështu që mund të në fakt neve po pim verë italiane, se atë njohim, atë vlerësojmë. Verë ka bërë Isa ime plak. Unë më thënë, kur të provosh verë në Isai tim, ti atëre do flasim pas. Atëre kur unë vete në berat, ato verë e Isai, ha? Po tani neve unë s'kam verë nga Isai, do pim verë italiane. Po, do pim verë italiane. Kështu që tani. Është gjë e bukur komplet mi, sepse gjithë mendojmë ata që janë rritur edhe janë shkolluar në vendet e huaja në Itali, në Greqi, janë gjëra që nuk do të mbasi nuk do donin t'ia dinin për Shqipërinë, po janë shembuj të tillë si Heraldo që janë patriotë në mënyrën më të mirë të mundshme, që janë të shkolluar, të arsimuar, të edukuar edhe që japin një pjesë shumë të madhe të vetes tyre, i kushtojnë rëndësia, prezantojnë vendin edhe të huajve, qofshin ta italiane, gjermana, po edhe më tej aziatike, drejt që shejtan vërja emrin tjetër i vet, kështu që bëni dhe ju të njëjtën gjë, reklamoni vendin tuaj se është pjesa juaj. Që nuk duhet të ketë turp asnjë, apo jo. Më thuaj nëse jam gabim, po njeriu nuk duhet të ketë turp nga prejardhja e vet, por duhet ta njiheni veten tuaj. Do ta njohësh veten tënde dhe do ta reklamosh në mënyrën më të mirë të mundshme. Se po se bëre ti, apo se bëra unë, kush do ta bëj? Që ta bëj Gjermani për ty. Në qoftë se nuk e njohim veten tonë, nuk e dim se ku do të shkojmë. Se nga vim me ku do të shkojmë. Kështu që patjetër që është e domosdoshme ta njihni veten tuaj dhe mos ta paragjykoni. Kjo është mos të ndihem atë kompleksin e inferioritetit. Eksaktësisht. Sa i keq është ai, sa na ka dëmtuar ai. Absolutisht është kancer u tak. Është kancer për një shoqëri që të e di pse nuk bën sens kjo inferiore. Po e di pse nuk bën sens kjo mos zemra, kjo nuk bën sens për vetëm fakt që ne nuk kemi asnjë arsye për të ndjerë inferior më. E kupton? Absolutisht përkundrazi. Sepse ne kemi çar kudo ku kanë shkuar shqiptar, domethënë se gjithë njerëzit marrin, po pa i ka bërë lek me drogë kështu. Por çdo person që ka bërë lek me drogë, ke doktora, ke arkitekta, ke inxhiniera, ke njerëz që kanë çar, kanë hapur biznese me çdo lloj gjëje në rregull, me të drejtën e Zotit e tjerë e tjerë. Pse s'marrim ata shembujnë? Kjo duhet të vlerësuar, sepse neve në fakt tash ka të bëjë shumë me historinë tonë, me të kaluarën tonë, me të kaluar me afërt, flas. Tani po shikojmë edhe mbrapa në histori normale që pozicioni gjeografik edhe shumë faktorë, janë shumë detaje që neve nuk mund t'i prekim që të gjitha në këtë bisedë. Por për sa i përket historisë tonë të afërt, normal që ajo pjesa e mbylljes së komunizmit na ka dëmtuar jashtëmase në mentalitet. Pjesa halon budallëin fare. Pjesa mospatjes. Kjo është pjesa e skamjes, pjesa e shoqërisë të shëndoshme dhe intelektualëve, sepse ai shfarrosi komplet pjesën e shëndosh të shoqërisë. Sepse një popull që të dominohet, që të udhëhiqet, duhet të jetë ignorant. Është më thjesht. Tani neve po pim një primitivo puljeze. Sa do ta thosh po? Çka ma hoqe? Primitivo puljeze. Jugore është. Është jugore. Është jugore, të duket. Kjo ka tani neve me që na e gëzuar një. Hajde për mirë gëzime. Ne me që po flasim për arkitekturë, për inxhinieri, për Shqipëri dhe
edhe për verë. Tani do të themi diçka edhe për verën. Patjetër. Primitivo pugliese, vera me fjalë e ardhur nga Pulja. nga Puglia, nga një tokë e ngrohtë, e nxehtë. Tokë e nxehtë, Fjalë e bukur është tokë e nxehtë. tokë e nxehtë që ka temperatura të larta dhe kjo është karakteristike e verërave që vijnë nga tokat e ulta, të buta dhe të nxehta. Që janë pak kremoze, kanë një përqindje alkooli të lartë të plak, po nuk e ndihen, janë të buta në gjuhë. Jo, e ndjen kur niset për shtëpi. E ndjen vonë, kur nisë për shtëpi, është po që janë shumë dashura, kështu që cheers. To verat e dashura, domethënë, unë jam e ke parasysh fjalën majoshe? Majhoshe, po. E pjekur, po jo tamam e pjekur. Atë kam qefun. Unë aty e kam të majosha që s'është e ëmbël, nuk është e thartë, as nuk është e thatë, as nuk është e dashur, është diku në mes, është ajo. As e vogël, po as e madhe. As e vogël, po as e madhe. Vetë ajo është. E vera majoshe plako është perfekte. Kjo është çike e dashur. Kjo është e dashur. Kjo është çiksi shumë e dashur. Kjo mund të doj çiksi shumë. Kjo është e dashur, prandaj thash bën për vete. Kjo mund të pjetë edhe pa ngrënë, sepse verat e tjera duan misho plak. E di se kam qefun verën plako? Mendoj se kam nga nëna ime. Unë kam qef verën me mollë jeshile dhe djathtë të bardhë. Me mollë se kam provuar asnjëherë, po me mollë jeshile, jo çdo mollë. Mollë jeshile që tjetë të tharë, pak e athët. Do ta provoj, do ta eksperimentoj. Do ta provosh, do të vesh një gjesh një verë majoshe me mollë jeshile plako. Tani tipike dihet që italianët janë të famshëm për verën, janë mjeshtra për mendimin tim. Unë i preferoj, dashuroj. Për mendimin tënd, është standardi botror. Jo, se ka që thonë jo francezët, jo spanjollët, francezi apo francezi kot është. Është tjetër gjë reklama, tjetër gjë standard. Por që italianët janë mjeshtra të verës edhe zakonisht shoqërohet me djathtë, pecorino, apo një parmigiano, apo me djathra të ndryshëm edhe me affettato, me sallama të ndryshëm, me prosciutto, edhe me gjitha këto prodhimet e mishit. Është mira, një koktejl djathra është shumë, një koktejl prosciutto. Klasike, është aperitivo alla italian, është dashurojmë që të gjithët, e duam, e shijojmë, e pëlqen. Kjo sidomos në Toskanë, në ato kodrat e Toskanës me një nga këto fshatrat apo borgo mesjetar. Një pyetje. Mesjetar të Toskanës, me atë arkitekturën tipike rinascimentale italiane. Ata i kanë mbajtur këto. Ne nuk kemi mbajtur ato. Si relief, nuk është se kanë ndonjë gjë më shumë se sa kemi ne ata. Po pse ne nuk kemi qenë aq të zgjuar sa kanë qenë ata ose lëre se Italia është standard më lart. Marrim Greqinë si shembull. Greku është marketing i gjithë e plak. E kupton? Ka marrë çdo lloj recete që ka qarkulluar në Ballkane, në Turqi për shembull, i ka vënë emrin grek, ja ka vënë stampin që është gjë greke, edhe e shet greke. Pse ne kemi qenë kaq budallë njëlla? Pse s'kemi bërë një gjë? Shiko, kjo buçi është ka të bëjë shumë me qenien njerëzore, sepse njeriu është një kafshë që e romantike. Është vërtet, është një kafshë romantike dhe neve e duam atë memorien, gjërat dhe na pëlqen pak të fantazojmë, të romanticizojmë me këtë pjesë. Edhe normalisht që greku është shumë i avantazhuar në këtë pjesë. Sepse të gjithë që mendojnë direkt mendimi shkon tek Greqia e lashtë. Po. Dhe ata kanë një plus të jashtëzakonshëm në këtë pjesë. Sepse gjithë bota e njeh. Edhe normale që ata kanë punuar shumë mirë në pjesën e marketingut për të arritur që të kenë shumë avantazhe në këtë pjesë. Në mirëmbajtje, në reklamim, edhe në të drejtën e të kërkuarit, edhe të njohurit si diçka e tyre. Ata na vodhën fustanellën, por çfarë do mëni? Fustanella që fustanella se vetëm fustanellën. Po mirë, tani ne flasim për fustanellën sepse na prek, mua më prek pjesa e fustanellës sepse unë në origjinë jam çame, ti e di. Kështu që
Ata gjithë ai Buzuqi Buzuqi thonë që këndoi ishte çdo gjë e veriut të Greqisë. Edhe është kulturë greke sot. Hajde ta diskutojmë tash se çfarë është veriu Greqisë. Nëse ne nuk duhet të jemi është pak ekstremist në pjesë, do të jemi pak. Ska lidhje për ekstremizëm me plan, çamëria është realitet, e kupton? Jo, mirë, po unë tash pak pajtohem pak, jam pak më tepër në atë pjesën e që ne i përkasim një bote dhe çdo popull ka ato të veta, ka historitë e veta. Shiko, kjo na dim se normal që mua më dim se kjo dhe në të gjithë na dim se kjo, por ka shumë histori të ngjashme në botë. Jo, po shiko, kur unë e them këtë gjë ti mos kujto se unë nuk jam kështu që duam të jemi gjithë për. Edhe unë do doja, shiko, kultura më e afërt me shqipen është Greqia. Pa asnjë lloj diskutimi. Është vetmja kulturë që është e kaq afërt me ne. Koti thonë me italianët una faca una razza, por në fakt direkt una faca una razza e kanë me shqiptarët. Normalisht nuk diskutohet fare. Sidomos pjesa e Peloponesit gjithë që nuk diskutohet hiç fare, domethënë nuk ka nevojë për debat. Po ideja është që kjo gjë do funksiononte nëse do kishte njëjtë marrëdhënie si Francë-Gjermani. Nëse do kishte atë lloj marrëdhënie të shëndetshme, atëre po. Po kur ti ke një shtet akoma sot që nuk të njeh asnjë gjë, që nuk njeh asnjë lloj minoriteti, që është agresiv, që është fashist, që është kjo është doktrinë ortodokse, kjo është marrësi e shtetit grek, që të shikon si inferior. Edhe kush nuk e kupton këtë është fundamentalisht i pa informuar. Kur një shtet, si shtet edhe si njeri edhe si kulturë, të shef ty si inferior, pavarësisht se ti je vllai i tyre. Je gjëja më e afërt që ata kanë dhe do të kenë për një kohë shumë gjatë. Kur ata lozin top me serbin, me serbin ata s'kan asnjë lloj lidhje përveç ortodoksisë. Zero, po. Atëherë kjo autoqefalia serbe me anë greke. Ka fajin më shqiptar. Këtu nuk e ka fajin shqiptar. Ne kemi faj për shumë gjëra, po jo për këtë. Po shikoj që kjo është mangësia e grekut. Kjo lidhet edhe me arkitekturën, Bushi. Absolutisht, sepse po të shikosh qytetet që ne kemi si nga Butrinti, si nga Apollonia, edhe kështu me radhë. Hajde, sa të tilla kanë në Serbi? Zero. Null, zero dashumish. Po të shikosh nga ana tjetër greku bazohet ajo thotë që okay, thotë ky është një qytet grek. Për Butrintin thotë është një qytet e themeluar nga grekët, apo për Apollonin thotë është themeluar nga grekët. Që në fakt e vetme gjë greke që ato kanë është pjesa që i përket pjesës kohore, i fjalë se si ato janë lidhur në kohë, dhe pjesën arkitekturore, stilit. Po këtu kam një pyetje unë që ti mund të dish më shumë. Tani kolonat është shembull më i famshëm. Kolona Joniane dhe Doriane. Joniane, Doriane dhe Korinthe, po. E lëm Korinthin me vend. Flasim për Joniane dhe Doriane. Po. Tani është dokumentuar në gjithë ato dhe ai si e ka ai. Me h. Që ka bërë Trojën Allah. Hektorin. Jo Hektorin, ai Homeri. Homeri. Okej. Dokumentuar që Hektori ka qenë dorët erdhën në Elladha, në Helenika nga veriu. Kështu është dokumentuar. Ku kanë ardhur dorët, kanë ardhur nga veriu. Nuk ka ardhur nga piçën e saj mëse nga veriu tani, me ndër mohabetit. Se është për të thënë. Nëse dorët erdhën nga veriu, do i bie që automatikisht të vjen nga pjesa e Ilirisë. Se dorët nuk erdhën as nga Anglia, as nga Norvegjia. Kur popujt lëvizin në këtë immediate direction. Immediate direction është Shqipëria e sotshme, Iliria e asaj kohe. Në afërsi, në afërsi pra, e kupton se ti nuk mund të lëvizësh të vesh nga India, të vesh në Gjermani, pastaj të zbresësh në Greqi, nuk bën sens. Normalisht dyndjet bëhen gjithmonë në atë që ke në kufi. Ti dyndesh gjithmonë në kufijtë e tu. Atëherë, nga erdhën dorët? Në fakt, jo, shumë interesante kjo, është shumë interesante sepse dorët nga athenezët konsideroheshin barbar. Kështu që dorët ishin barbar, nuk ishin grek. Por valla kur prezantohet Akili prezantohet si barbar.
Barbar, Akili prezantohet si i ardhur nga Dodona, që është Tomori sot. Po. Është prezantohet si tmeri i gjithë Helenas. Kështu që çdo Tmeri i gjithë Helenasve. Po, çdo gjë që nuk është helenike apo athenese është barbare. Edhe di që kjo pjesë me fjalë në të konsideruar i barbar do thotë jo grek, jo helenës. Megjithatë, kjo është histori shumë delikate, ne po aludojmë, ne po flasim për shifrin tonë, se po kemi për shifrin tonë. Jo, normal që po kur ti thuaj që Akili, nëse ti një fjalim përpara thuaj që Helena siç ishin gjithë bashkë, domethënë, bënin luthra me njëri, po kishte kod. Pastaj një fjalim më vonë thuaj që Akili ishte tmeri i tyre se i vriste të gjithë Helenasit. Nga erdhi pra zemra, ma thua. Apo nga që ishte i mirë është Helenas tash. Absolutisht, tani neve kemi shumë një histori plot si punë e kësaj. Po të shkëlqysim lashtësi dhe në kohët e më të përafërta me arvanitësit. Po të ndalojmë pak tek dorët, normal që dorët ishin konsideruar barbarë nga helenët, nga athenezët. Edhe çdo gjë që nuk ishte helenë ishte barbare, ishte jashtme, ishte huaj. Edhe unë në fakt kam një referencë shumë interesante për këtë pjesë, që është një libër i Indro Montanellit, që është një shkrimtar, ka qenë. Si e ka se do ta shohim. Indro Montanelli ka qenë një shkrimtar, një gazetar lufte italian. Indro apo Indro? Indro Montanelli. Që quhet La Storia dei Greci. La Storia dei Greci. Okay. Që është historia e grekëve. Po. Edhe ky bën një analizë super të saktë plak. E pret se thua me brisk të gjitha ato me fjalë krahinat, se si është zhvilluar, se si ato kanë luftuar me njëra tjetrën, se si ato janë bashkuar në një farë mënyre. Edhe është një libër shumë interesant për ta kuptuar dhe për ta arritur në një panoramik pak më të gjerë për të kuptuar botën e Helenës dhe se si neve në fakt jemi të lidhur shumë afër me botën greke, të themi. Edhe pse tani Raldo, tani kalojmë në fundamentalizëm përpara se të them këto. Si çfarë do të thon për ty grek? Tani neve po devijojmë pak nga kjo, është pak. Çfarë të devijojmë po? Është pak Buçi podcast. Jemi në Buçi podcast. Po që shikoj. Jo, është interesante fakt, është interesante sepse tash unë nuk dua të flas edhe pse ne po bëjmë një podcast mbi arkitekturën sepse ai është profili im, po normal që neve e prekim, nisim nga kjo thoshë gjeneza, kjo profili si arkitekt, edhe më tutje ajo gjithë formimi edhe se si neve perceptojmë edhe se si neve e gjejmë veten në botë. Kjo është. Dhe normal që rrënjët janë të rëndësishme për secilin për neve, edhe ata që nënversojnë këtë pjesë bëjnë shumë gabim. Rrënjët janë shumë të rëndësishme. Edhe se si e perceptojmë botën greke. Tani neve, unë në Itali kam patur një formim italian edhe dihet që është studiuar bota klasike. Edhe bota klasike ka qenë kryesisht greke edhe romake. Po. Edhe duke studiuar këto dy botë, unë kam vënë një diçka në fakt, që unë jam ndier gjithmonë si shqiptar apo pjesëtarja saj krahine, jam ndier pak gjithmonë i veçuar. I veçuar. Tani po flasim për grekët, gjithë e dim, është e kotë që mos ta mohojmë me fjalë. Do t'jemi pak të kujdesshëm në këtë pjesë, mos ta mohojmë rëndësinë e helenëve edhe të gjithë pjesën e helenizimit të gjithë historisë të lashtë, edhe të dominacionit helen, të themi, është shumë e rëndësishme kjo pjesë, sepse kanë qenë themelues të shumë qyteteve, të shumë zonave dhe në Itali. Dhe dihet, Italia Jugore, Sicilia, Biles deri në Verona. Dihet që Verona është një qytet i themeluar nga helenët. Po. Por, po të vim tek Imja, unë jam ndier gjithmonë i veçuar dhe unë kam pyetur veten, po tani unë ku jam në këtë mes? Kemi grekët, kemi italianët apo romakët. Po kjo pjesë, kjo tokë që është sandwich midis këtyre dy civilizimeve, ku është molla? Pse nuk preket? Ku është? Pse s'është në një farë mënyrë? Edhe në fakt, kjo është thjesht një sipërfaqësi,
sepse ne jemi aty. Ne jemi aty dhe kemi qenë edhe deri diku kemi qenë një faktor shumë i rëndësishëm, absolutisht i rëndësishëm. Edhe pse më vjen të them që neve kemi qenë të rëndësishëm për të tjerë dhe jo për veten. Gjithmonë. Edhe sot. Gjithmonë. Edhe po të shikosh pjesa më emblematike është përtej lastësisë, në fjalë që është ta dim Ilirët edhe Tevuta dhe Genti edhe Bardhyli e kështu me radhë që ne të gjithë ju e dini dhe po se dini shkoni dhe i lexoni. Google. Google, jo vetëm Google, po lexoni libra. Lexoni libra ju lutem, jo. Google një afroshëm ka thënë. Po sa për një warm-up. Por kjo pjesë unë e kam vënë më shumë te pjesa bizantine. Periudha bizantine o plak. Që periudha bizantine në zhvillimin e si thua e qyteteve, në zhvillimin e kulturave, neve jemi gati si të përfillshëm, po të shikosh sepse bëhet një keq kuptim në perëndim është ky mentalitet është një keq kuptim shumë i madh, që bëhet me Bizantin equal grek. Po ç'është? Okej, valla, atë grekët kanë qenë si thua kanë qenë dhjako, kanë qenë shumë të zgjuar, shumë dhelpër, sepse kanë qenë në pozicionet kyçe. Kjo është për të thënë. Ha debat. Ka qenë po, okay, sepse perandori ishte grek. Jo gjithmonë. Jo gjithmonë, po që Justiniani ishte i lirë. Justiniani ishte i lirë, po të shikojmë te perandorët i lirë. Po është në top 3-shin Justiniani. Shiko, kjo ka qenë është në top 3-shin plak. Komnenos, Justiniani dhe si ka i. Na falni, po, komentoni Komneno, Justiniani dhe i tjerët. Alexis Komnenos është Justiniani i parë, është dhe një tjetër. Teodori e burr çka për muret e tjerë. Do janë 3. Teodori ka qenë i lirë. Je në top 3-shin. E kupton? Teodori ha debat, kurse Justiniani nuk ha debat fare, që është i lirë. E kupton? Është fakt. Edhe kjo që thuaj ti që është e paqartë. Lexosh librin e Pyllum Xhufit në të Skënderbeu, ata që unë e kam mbaruar. Të gjitha territoret që janë në Shqipërinë e sotshme, por edhe më tej, në Epirë dhe në Kosovë, në Malzi për shembull, ishin despotate. Po. Despotate në ato kohë ishin autonom komplet. E vetëm detyrim që ti kishe ndaj perandorit bizantin, ishte që ti përgjigjeshe me luftëtar edhe me general, po, kur ai të kërkonte. Shembull më janë Balshat, Muzakaj. Ishin despotatën e vet, kishin kishat e veta, i kontrollojnë, mblidhin taksat vet, nuk i mblidh i deleguar i perandorit. I mblidhin këta dhe këta e japin atyre. Tani, në një periudhë të tillë për shembull që kjo nuk ka ekzistuar as në Bullgari, as në Vllahi, sot Rumani, nuk ka ekzistuar me asnjë vend, por ka ekzistuar në Shqipërinë e sotshme. Do me thënë që këta tanët, siç jemi sot, dhe atëherë, oportunista, më thonë. E kupton se shikonin interesin që kishin ato kohë, dokumentonin pak, po bërnin shumë. Edhe ne sot nuk e dim nga kemi kokën, nga kemi këmbë. Kështu që pra të dashur miq, pjesa që i përket oportunizmit, interesit, duhet që të arrijmë një lloj pjekurie ta anashkalojmë këtë pjesë. Ta anashkalojmë dhe të bëjmë më shumë për komunitetin. Jepe, shiko se pjesën për sa i përket patriotizmit, historisë e tjerë, unë e kam në plan që ta diskutojmë një herë tjetër me Eraldo, sepse Eraldo e ka kapacitetin për të diskutuar për këtë lloj gjëra dhe nuk do ishte drejt nëse ne do e diskutonim për citazin në këtë episod. Ne tani do e mbyllim, edhe me që nisem me oportunizmin, jepe një mesazh përmbyllës. Jo, kjo pjesa është që në fakt përderisa neve nisëm për të folur pak për arkitekturën, edhe roli i arkitekturës që është për unë që jam i zanatit normal që unë e vlerësoj dhe e ndjej që është e rëndësishme kjo pjesë, është shumë e rëndësishme, sepse janë hapësirat që ne jetojmë. Janë godinat që ne përdorim. Kështu që neve duhet t'i njohim, t'i vlerësojmë edhe të harrim që të kemi atë pjekurinë që për të arritur një lloj, si thua, një lloj identiteti,
duhet që të jemi pak më tepër vizionar në atë aspektin e si thua e vlerësimit, e vlerësimit social edhe përdorimit. Por kjo ka varet dhe shumë nga shumë aspekte të tjera që neve do të diskutojmë, do vazhdojmë të diskutojmë, po që lirohuni pak nga ajo pjesa e interesit, shikoni pak edhe për atë që keni në krah, atë që keni përballë. Mendoni se çdo hapësirë nuk është vetëm e juaja, po është e të gjithëve. Kështu që jetojeni atë, përdoreni me respekt, me dëshirë, me dashamirësi, duheni kulturën, duheni arkitekturën, dhe mësoni, bëni pyetjen pse. Pse ka ndodhur kjo, pse ka ndodhur ajo, pse ashtu, pse kështu, kështu që bëni pyetjet. Bëni pyetje valla, jo se është tani buç që po flet gjëra tani e kupton se unë e ndjej gjithë pjesën që po ti ke kur je në rregull me veten tënde, ke gjërat e tua etj etj. Ideja është se kur largohesh nga Shqipëria, jo, neve kemi sy të andaj, dihet që gjithsesi neve na vipset ajo pjesë. Po është një pjesë shumë e madhe e shqiptarëve plako që nuk e pranojnë këtë që ne ndjejmë domethënë. Ne kupton, duket sikur ne e bëjmë thjesht për të dukur ose duket sikur ne nuk e ndjejmë vërtet, por jam shumë i bindur që një pjesë e madhe e emigrantëve syt i kanë andej. Është një pjesë pse ne sado oportunistat jemi prap koka atje është. Edhe bëni pyetje valla, lexoni. Ne një rrogë nga Gjirokastra, nga Shkodra, nga Ligjon, nga pse Gjirokastra është ashtu? Pse Shkodra? Pse? Bëj pyetjen pse. Shikoj edhe ti nga vjen. Shikoje edhe kërkoje gjithë historinë e qytetit tënd. Unë i kam bërë ato gabime përpara, gjitha librat e mundshëm që kanë qenë sipër maturi kam lexuar për ciptazi për të kaluar provime, edhe tani që jam 27 vjeç, edhe për një 2 muaj. Edhe po i lexoj prapse se kam lexuar me vëmendje, e kupton se si mbaj mend. Kur nuk i mban mend, domethënë që i ke lexuar h për h. Kështu që lexojeni edhe mundohuni të kuptoni, mundohuni të njihni veten. Nuk është turp ti je shqiptar. Është një krenarisë më të mëdha. Ne nuk e themi ne se jemi larg edhe jemi mirë apo kështu. Nuk është asnjë njerëz i mirë, gjithë secili ka hallet e veta. Disha hallet e mia ron tua ta thënë ai. E ke parasysh? Dihet. Kështu që kohën e keni. Është një gjë që keni, nuk diskutohet që është koha, mund të vendosësh prioritete, nuk ka rëndësi, nuk mund mos argjit historinë e Shqipërisë në një orë gjysmë, por mund të kushtosh një 10 minutë, një gjysmë ore, ku dijon, 3 herë në javë, derisa të lexosh dhe të mësosh gjëra të ndryshme. Ne nuk kemi ata që na thonë ata të tjerë që jemi. Ne kemi çfarë japim, ne kemi kulturë, ne kemi literaturë, ne kemi arkitekturë, kemi shumë gjëra që shumica nga ju nuk e perceptojnë. Siç ai Gartiti që ka bërë dhe Taj Mahal, që është ai ndimsi që është shqiptar, krau i djathtë atij, është shqiptar. Like by the way, Taj Mahal. E kupton? Që është një nga ndërtesat më të kushtueshme në historinë e arkitekturës. Pa frikë fare, kështu që ne kemi në fakt është po të vazhdojmë në debate në bisedë dihet që kemi edhe individ ka shumë të thotë. Neve do të ruajmë për herën tjetër to. Po, ishim si përfaqësor pak në disa aspekte, por kjo ishte një bisedë miqësore, një bisedë e këndshme. Prandaj thamë ishte pak një ngacmim për idenë tuaj, për idetë tuaja, për shpirtin tuaj, kështu që Mide është fjala e këtij podcasti, është shumë fjalë e bukur. Kujtoni gjyshi u pref në paqe, ishte fjala e tij e preferuar, Midea ishte vërtet. Eraldo është për herë të parë në podcast, por Eraldo është miku im dhe automatikisht me kalimin e episodeve duhet dini se do bëhet shumë shpejt mik i podcastit dhe i ftuar për disa tema të ndryshme. Dhe për mos asgjë shumë like, follow, subscribe, dislike, nëse ju pëlqen bëni dislike, e kupton? Bëni koment. Të hapur për debatin. Pikërisht, bëni koment nëse ndonjëri nga ne tha diçka që juve nuk e pëlqen ose duket e padrejtë ose duket e gabuar. Domethënë mund të bëni komentet tuaja, çfarë nuk ishte në rregull dhe çfarë ishte gabim. Ne jemi të hapur dhe gjithmonë premtimi nga Buçi Podcast si për çdo lloj gjë tjetër që
çdo lloj kritike, çdo lloj komenti do të sqarohet në detaj, do të diskutohet në detaje, sepse juve jeni Buçi Podcast, siç jam unë Buçi Podcast. Kështu që deri herën tjetër, mos pini dhera, po pini vera të mira. Edhe lexoni libra. Edhe lexoni libra. Gëzuar.